Presidenti i zgjedhur amerikan Joe Biden përcjell para kombit një mesazh shprehse për të shëruar ndasit partijake. Presidenti Trump dhe ekipi i ti tij ligjor paralajmërojnë padi gjyqësore për të sfiduar rezultatin në shtetet e deklaruara dhe rishikim të votave në shtetet që vazhdojnë numrimin. Udhëheqës botror përcjellin për, për gëzime për zotin Biden, duke shprehur dëshirën për bashkëpunim në përballjen me sfidat globale. Mirë dhe mirë vini në programin e zërit Amerikës ditari, unë jam Ardita Dunelari. Në këte emision vëmëndja do tjetë të këzgjedje dhe fundit presidenciale, këtu në shtetet e bashkuara që dje rezultuan me shpaljen fitues të kandidati demokrat Joe Biden. Ndërko që përfajsuesit e ti dhe kambi demokrat festojnë, presidenti i zjedhur Biden përgatitet për të marrë postin më të lartë në botë në një periud krize kur vendi nuk ka rritur të vërnë në kontrol një pandemi vdekje prurse që ka shkaktuar qindra mirat të vdekur dhe që ka dërmuar ekonomin e vendit. Do të njemi me sfidat që e presin presidencën Biden. Por, qëfar për e të bota nga presidenti arvës shumë Amerikan në andishtin në minutat në vazhdim, për të ndjekur kronika me reagime nga Tirana, Prishtina, si dhe krye qytete evropiane mbi fitoren e Zotit Biden. Presidenti i zgjedhur Joe Biden është zotuar të bashkoj vendin dhe të shëroj plagët e përqarjes partjake të shkaktuara nga një fushat e gjatë dhe te për endezur politike. Grupet mediatike amerikane deklaruan zotin Biden dje fitues, pasi u shpalë se a i kishtë marë fitore në shtetin e Pensilvanis duke i siguruar 270 votat elektorale që nevojiten për të marë presidencen. Ndërkohë që vazhdo në numrimi votave, Zoti Biden rezulton me 279 vota elektorale, për kundrejt 214 votave për presidentin Trump. Në fjalimin e fitores mbrëm në Wilmington të shtetit Delaware, para për krasve të ti të shumët, zodi Biden u shprejt se kishte marrë një mandat të qartë. Zotohem të jem një president që nuk kërkon të ndaj, por të bashkoj, deklaroja i paraturmës entuziaste. Unë e kërkova këtë post për të rikëthyër shpirtin e Amerikës dhe për të bërë Amerikën të respektuar për sëri në botë, tha Zodi Biden. Pa përmendur rivalin e ti Republikan, Zodi Biden ju drejtua 70 milion Amerikanve të cilët votuan në mbështetje të presidentit Trump, duke u bërë thirje të bashkojnë për të ndimuar që të shërojmë Amerikën si që shprea i. Demokrati Joe Biden do të marrë dhe tyrën si presidenti ardhëshëm Amerikani një vendi që po përbalet me një pandemiv të kjeprurse, një ekonomi në vështirësi dhe një publik thëllësisht të ndarë në linja partjake. Analistët thonë se sfida dhe zotin Biden janë mjaftë të mdha dhe suksesi ti do të varet nga rrugët që do të ndjekë për të bashkuar vendin dhe për gjetur gjuën e përbashkët me Republikanët në Kongres, sa po të jetë larguar presidenti Donald Trump. Me gjithse nuk është ende i ditur raporti i forcave në Kongres, si në Senatin Amerikan, dhe ma e përfajsuesve do tjetë në kontrolin e demokratve, por me një diferencë të ngushtuar. Presidenti Trump i cili nuk ka folur publikisht që pas shpaljes të kandidatit demokrat fitues, hodhi posh deklaratat e medias për mes një komenti, ku a thoshte se Zoti Biden ponziton të të paracitejnë në mënyrë të pa drejtë si fitues. Këto zgjedhje janë largë për fundimit u shprej presidenti për mes një deklarate. Ekipi i presidenti Trump tha të shtunën se kishtë ngritur padi në Arizona në cilën pretendon se qarku mëj populluar i këti shteti juk për s'kualifikojnë në mënyrë të gabuar një numër votash të hedhura ditën e zgjedhjeve nga disa votues. Presidenti i zgjedhur Joe Biden doli mbrëm para përkrasve entuziast pasi u prezantua nga Kamala Harris, bi imigrantësh dhe gruaja e parë që zgjidhet për detyrën e nën presidentes. Pas një fushate plot tensione, shqetësimeve të ngritura për integritetin e votimeve dhe procesit të zgjatur të numrimit të votave, Zoti Biden ju drejtua kombit me fjalët se është koha për shëruar plagët dhe për gjetur bashkimin në zgjidhjen e sfidave të vendit. Testimet vazhdojnë në por rrugët dhe qytetet amerikanën, ndërsa kandidati demokrat Joe Biden siguraj votat për shtepin e bardhë, pasi rjetet mediatike dole në përfundimin se kishte një përsi të pak thyëshme në shtetet fushbetej të Pensilvanis dhe Nevadas. Njërzit e këti kombi kanë folur, në kanë dhe një fitore të qartë, një fitore bince, një fitore për Amerikan. Ndërsa mbajti një fjalim nga qytetit i Wilmington e Delaware, Zoti Biden u përpoj të shroj kombin e ndarë pas mua është të ashë për presidenciale duko bërthiri e mbështetësve të ti dhe të presidenti Donald Trump që të jepni një shans njëri tjetrit. Tani dhe këtu duhet të jetë filimi i fundit të një epokët të zymët. Zoti Biden premtoj të jetë një president për të gjithë Amerikanët, nësa shpalo si punën që e për të vendin dhe administratën e ti. The battle to control the virus. The battle to build prosperity. Betejë për të kontrolluar virusin dhe ndërtuar begatin, betejë për të ndrequr kujdesin shëndetësor të familjes tuaj, betejë për të arritur drejtsinë racore dhe shënjosur racizmin në sistem, betejë për të shpëtuar planetin ton duke marrë nën kontroll klimën, betejë për të rivendosur mirësin, mbrojtur demokracinë dhe për të dhënë një shans të barabartë të gjithëve në këtë vend. Proceed and give everybody in this country a fair shot. Me fitoret në Pensilvani dhe Nevada, Zoti Biden sigroj 279 vota elektorale, ndërsa vazhdo në numrimi votave në Georgia dhe Arizona, ku Biden kryeson, e mund të marrë votat e tira elektorale duke rritur më shumë e përsin bi pragun për 270 vota është të nevojshme për të fituar shtepinë të bardhë. Nuk ka dyshim që fushata Zotit Biden ndërtoj një koalicion të gjirë, duke marrë disa shtetet e nevojshme për të fituar. Presidenti Trump u largua nga shtepia e të shtunën që të shkonte për të luajtur golf dhe nuk bëri ndonjë paraqitje publike, ndërsa komentoi në rrjetin Twitter se ai fitoi zgjedhjet me një diferencë të madhe, edhe pse zoti Trump nuk la të kuptohet se do të pranojë rezultatin, u thesi botror i ruan fitoren zotit Biden. Fushata e zotit Trump lëshoi një deklaratë ku tha se zoti Biden po nxiton të paraqitet në mënyrë të gabuar si fitues, duke e premtuar sfida ligjore për të siguruar që fituesi i lishëm të marrë drejtimin, një pretendim për të cilin shumica ekspertëve thon se nuk ka gjasa të ndodh. Even, uh, the... Edhe me disa vendime gjykatash, thjesht nuk është e mjaftueshme për të përmbysur gjithçka që po ndodh me procesin zgjedhor tani. Right Ndërsa mbështetësit e Zotit Biden festojnë, antarët e kolegjit elektoral do të hedhin votat për presidentin dhe nën presidentin e nga mesi i dhjetorit. Presidenti Donald Trump mbetet në detyrë deri më 20 janar, kur bëhet ceremonia për urimin të presidentit Biden dhe nën presidentes Kamala Harris. Një dëshmi e karakterit të Joe Bidenit që pati guximin të thyej një nga pengesat thelpsore që ekziston në vendin tonë dhe të zgjedh një grua si nën presidente të tij. President. While I may be the first woman in this office, I will not be the last. Zonja Harris do të hynë në histori si gruaja e parë dhe personi i parë me ngjyrë në postin e nënpresidentes amerikane. Megjithse është shpallur fitues, Joe Biden nuk është certifikuar si fitues në asnjë prej shteteve në këtë zgjedhje, pa folur pastaj për ndonjë prej shteteve tepër të, të kontestuara që do të bëjnë detyrimisht rinumrimin. Kështu është shprehur presidenti Trump dhe ekipi i tij, duke thënë se do të paraqesin sfida gjyqësore për të mësuar se si mund të ndikojnë këto sfida ligjore tek këtë vazhdimësia procesit der në në dhe në qertifikimin e rezultatit, po lidhemi tani me kolegun ton, Ilir Ikonomi, për shëndetje Ilir, si parashikohet se mund të vazhdoj kjo situatë, si mund të ndikoj më tej? Uh, po, artita, në sapo të gjuam, madje, uh, uh, jo shumë minuta më parë, pak minuta më parë, se Uh, avokatë dhe presidentit, uh, ekipit ti uh, ka ndërmën të ngrej sfida dhe tjera përveç atyre që ka ngritur uh, dhe rita Dhe presidentit tha dje në fakt se do të vërë në zbatim një strategi ligjore që a ishë preson se uh, mund të përmbyrës rezultatet dhe votime në ato shtete që i dhanë zotit Biden fitore në shfjala kërësish për shtetet uh, të ashtu kjoj të rafush betej uh, në dimësit dhe uh, aleatet e ti republikanë me gjithse nuk jam plëtsisht në një mëndje se si duhet vepruar mëtej përgjithsisht e kanë bështetur strategjin e tij ose ka pasë të tjerë që kanë qëndruar në heshtje. Disa lea dhe këshiltar të presidentit privatisht kanë pranuar se shanset e tij për të përmbysur rezultatet e zgjedhjeve janë të pakta, gjë që kanë thënë edhe ekspert ligjor. Ekipi i presidentit ka ngritur shumë procese mbi parregullsitë e pretenduara në zgjedhje por gjyqtarët nuk kanë pranuar të shqyrtojnë raste të tilla në Georgia Michigan dhe Nevada, në Pensilvani për shumë gjyqtarët vendosën në fakt në favor të Republikanëve dhe urderuan që disa fletvotime që mund të kenë gabime të numërohen, por të vendosën më njanë këto qënë provisional ballots me gjunë e këtushme, parës të gjyshtarët të dhanë vëshkuesve republikanë qasje më të madhe në numërimin e votave. Me gjitha të ekspertën drushëm ligjorë, thënë se sfidat uh, e ngritura nga alatet e presidentit në gjykat kanë qënë shumë të ngushta për të padur ndikim në rezultatin e zjede, pra shumë pa. të ngushta në, për të padur një ndikim, do me thënë, ose kam fjallë. Po duke qënë se mundë mos ketë një përmbysje rezultati, pra qëfar sinjalizojnë këto sfida ligjore nga në e presidentit, ashe mundur që presidentit mos e pranoj rezultatin dhe qëfar ndodhë në një rast të tjilë? Po kjo është besoj një pyte që i shqetson edhe vetë republikanët. Ariadit e presidentit kanë kërkuar kohë që sfidat ligjore të lejojnë, të vazhdojnë, pas taj, pra pas kësaj shtrojtë qështja e pranimit të rezultatet dhe e pranimit të humbjes, si shtuet në zhargonin e, e, e gjus zgjedhore. Pra në thelba dhe kanë thënë që presidentit duhet lejojt para kjesë shfardo pretendime që ligjore që ka dhe pastaj, nësa asgjë nuk ndryshon, a i duhet të pranoj humbjen. Kjo si pas një kshiltari dhe presidentit të cituar nga agjensit e lajmeve. Po tradita amerikanë është që humbësi në zgjedet amerikanë pranon humbjen me një fjalim dinjëtoz, ku uron fituesin, si që bëri për shumë republikani John McCain, ndaj presidentit të zgjedhur Barack Obama, një fjalim këj që mbajet mënd nga, nga analistët dhe vëshkuesit. Nëse presidentit Trump përfundimisht nuk e pranor rezultatim, pra si që shtrat presidenciale amerikane, kjo mund të dëmtoj të rashgimin e ti politike, duke i prishur të artëme politike, për shumë kjo mund të jabënd të ati të pamundur të kandidonte përsëri në vitin 2024, në rrasë se a ka në plan të të kandidoj. Desha të të që vëmëndin këtu të komendatorja televizionit Fox News, Laura Ingraham, e cila njëtë si një mbrojtë e zjarë të presidentit, ka thënë se nëse vjen koha e dur, apo kur të vjen koha e dur, a i duhet pranoj me dignitet dhe gjakësot si rezultatin. Edhe Wall Street Journal, që njëtë si gazetë konservatore, në shkruan dhe se nëse të dhe nëse në mbarim të numërimit dhe të qështjeve të tjera, ligjore, zoti Biden, ka 270 vota të kolegjit zjedhor, atërë e presidentit Trump do t'i duhet të marrë një vendim dhe shpresojmë që në këtë rast a i të pranoj rezultatin me dignitet. Po, po shtohet, po shtohet presjoni edhe nga zëra konservatorë që presidenti të respektoj rezultatet sa po të ketë një konfirmim të mirë filt edhe, edhe republikanët vetë pra të po e pranojnë që rezultati e shumë ingushtë edhe ndoshtaj pa përmbyshëm. Uh, por, i lirë, jashtë këtyre sfidave ligjore vetë, procesi zyrtarisht nuk ka përfunduar, me gjithë media e shpalli uh, kandidatin Joe Biden si fitues, pra procesi zjedhjes nuk përfundon me kajqë, cilat janë hapa mm -hmm. po, dhe mëtejshën? Po, sistemi Amerikani zgjedes presidentit është si shdjet sistemi me kolegje elektoral, për është do shtetë ka një numër të saktuash elektorësh që zgjithën nga kuvëndet e se cilës parti dhe pas numërimit të votave guvernatori, shdo shteti harton një raport ku uh, certifikon votën, atu shënojnë emrat e elektorve dhe numëri votave që ka marë fituesi dhe humësi. Dhe të, të vjetori është afati i fundit për zgjide në gjitha mosmarveshjë e zgjedhore në nivel shtetës që kam fjalën të pa, gjitha rinumërimet dhe shtetëve dhe, dhe sfilat gjysore uh, duhet përfundojnë pra deri në këtë datë. Dhe më 14 vjetore, elektorët votojnë në shtetet për katës dhe janë 33 shtetet që kanë ligje ose regulore që u kërkojnë direktore të votojnë në të njëtë mënyrë, si që ka qenë dhe vota populore në atë shtetë. Dhe pastaj votat numërojnë, certifikojnë, pra e kam fjalin votat e elektorve, dhe i dërgojnë senatit në Washington, ku duhet kena rritur brënda datës 23 djetorë, më 6 janarë, dhoma e përfajsuzë dhe senatit mbajnë një sansë të përbashkët për të numëruar votat elektorale dhe njër, nëse njëri kandidati ka marrë të 270 votat e dura, se më shumë, atërë presidenti i senati që aktualisht është nën presidenti Mike Pence shpalë rezultatit. Dhe pasaj vjen në atërështë inaugurimi presidenti më 20 janar. Pra sot data 8 në, nëntorë, presim dherë më 8 djetorë, pra ka dhe një muaj tjetër që dherë më pasaj në momentin 14 djetorit që bëtë certifikimi. Ishte kolegu Ilir lirë ekonomi me trejat më të fundit Ilir, të falenderoj. Falenderoj. Presidenti zjedhur Joe Biden, një figure njohur një në qarqet politike këtu në Washington për e gati gjusëm shekulli, do të pasoj presidentin Trump në janar, a ju shpalë presidenti zjedhur egzaktësisht 28 vjetë, pas i kishtë e fituar garën e ti të parë për Senat, duke u bërë në moshën 29 të nëndë vjeqare, senatori më i rinë në historinë Amerikës. Korrespondenti i zërit Amerikës Michael Sullivan i hedhë një vështrim karierës së politikanit me përvoj, i cili arriti fitore në ti më të madhe në politikë, 4 vjetë pas largimit nga posti i nën presidentit. Rezultati i zgjedeve u përsaktua nga pak shtete duke përfshira dhe Pensilvanin ku dalimi në vota me kandidatëve ishte shumë ingusht. Presidenti aktual dhe mbështetësit e ti pretendojnë se paregullësit për rezultatin dhe se gjithë mund të ndryshoj, Por, ku rjetët Amerikanët e lajmeve parashikuan se e përsia e Zotit Biden ishte e paka përsyëshme, a i deklaroj fitorën dhe bërithire për te kalimin e ndarjeve politike në vend. Për të gjithë ata që votuan presidentin Trump, e kuptoj shgënjimin tuaj sonte. Edhe unë kam humbur disa herë, por tani leti japim një mundësi njëri tjetërit. <të> Gjatë fushatës, presidenti Trump u përshëndrua të këqështje si trazirat shoqërore, rendi dhe ligji, nërshësa Zoti Biden e kritikoj presidentin për mënyrën se si e trajtoj pandemin. Presidenti Trump gjatë gjithë kohës mbeti prapa në sondaje. A imban të tubimet të mëdha në shtetës i si Michigan dhe Wisconsin, ku votuesi dukeshin të përqarë. Për të, të vite, Zoti Biden ka qenë nën president duke luaj të rol të rëndësishëm në administratën e presidentit Barack Obama. Ndryshe nga presidenti Trump, që ishte risi politike kër u zxodhë më 2016, Zoti Biden është një politikan me përvoj, diçka që a e përdori edhe gjatë fushatës. Do të them diçka të pa unë di të vën një qeveri në punë. Zoti Biden hyri në Senat në moshën 29 vjeçare, dhe tyrë që e mbajti për gati 50 vite. 78 vjeçare do të jetë presidenti më i moshuar në historinë e shteteve të bashkuara. He is bland. Ai është neutral në sjellje dhe kjo do ta dëmton të shumë përball Donald Trumpit. Kjo në të vërtetë u ofron njerëzve dy alternativa mjaft të mpreta. Zoti Biden u zgjodh si kandidat i Partisë Demokratike pas imposhti pretendentët më liberal në zgjedhjet paraprake. Një prej tyre ishte ajo që do të bëhet në presidentë e tij e zgjedhur, Kamala Harris. Tubime zgjedhore të Zotit Biden ishin të vogla dhe pa shumë njerëz për shkak të pandemisë. Presidenti i zxedhur mbajti një fjalim në shtetin kysh të Pensilvanis një dit për para zxedjeve të trenën të orit. Nesër mund të japim fund një presidense që dështoj të mbroj vendin. Nesër mund të japim fund një presidense që ndezi flakën e urejtjes në të gjithë vendin. Një dit para zxedjeve edhe Zotit Trump shfaqe besim në Wisconsin. Mbani në menë që farë kam thënë katër vite më parë, unë jam zëri uaj dhe të gjithë së bashku dhe ta bëjmë Amerikën madhështore sërish. Kjo është ajo që kemi bërë dhe që po bëjmë. Në këto zgjedi, Amerikanët votua në shifra rekord gati 90% e qytetarëve me të drejt vote. Rezultate ingush të regonë se saj ndarë është e Amerikan. Amerikanë. Sfidat ligjore nënkuptojnë se zgjedhjet mund të vendosëm përfundimisht në gjykat. Presidentin arshëm të shëbas e pred detyra e vështirë, bashkimi i një vendit të ndarë. Mbarboda i priti me interesim të madhë zhvillimin e këtyre zgjedhjeve në minutat në vazhdim do të jusjelim kronika nga Tirana, Prishtina, si dhe krye kryesore evropiane me reagimet e publikut lidhur me zgjedhjet e fundit amerikane. Qytetarët në Shqipëri vazhdojnë të ndjekin me interesim zhvillimet elektorale në shtetet e Bashkuara të Amerikës, disa për kuriozitet politik dhe disa të tjerë për qëllime thjesht pragmatiste. Flutura në nënë e katër fëmijëve shpreson që njëri nga djemtë të bashkohet në Shtetet e Bashkuara me nusën e tij, studente ekselence që i doli bursa për në Shtetet e Bashkuara. Siç kanë bërë ato në Amerikë, besoj se edhe ne do na ndihmojnë atje nga Amerika për Shqipërinë, djalin do më ikit tash në janar në Amerikë, kanë shpresa që Në të ardhme do të ketë diçka që të na ndihmojë në Shqipërinë, ne si familje. Kuptan? Edhe po qe se ka zëvon djali atje me punë me të gjitha, detyrimisht edhe ne shqiptarëve na ndihmojnë çik. Se jemi halë gjin, jemi të gjitha i kemi fukaren, jemi me mezi, pa pension, burrë gru jemi. Edhe kemi shpresa që ky që u zgjodh mund të na ndihmojë dhe ne si shqiptarë që jemi nërsa Amislimi ishe zgjedet Amerikanën në një këndë vështrim më të gjerë. A i thotë se zgjedet që mbajnë në Amerikë nuk janë vetëm për Amerikanët, por edhe për gjithë kombet e botës dhe uron që edhe në Shqipëri të marin shemull nga zgjedet Amerikanën. Për jetën e Shqipëris kanë ndikim të mathë, me që ne varim shpresat dhe euh, lidhjën tonë me Amerikën, ku shtjetë në më thonë, në krye të Amerikës, është edhe në kryet të Shqipërisë, A, është, edhe të marrë në shemu nga vendi më demokratik i botës si që është Amerika. Jo si që veprohet në vendin tonë, që tre muaj para e tre muaj prapa të fushatës së zgjedhjeve, duen të hanë njëri tjetërin për interesat e tyre, jo tonatë. Dërsa për ty linje, profesionist i ri në mosh nuk beson se zjedhjet në shtetet e bashkuara kanë në indikim të shpejt dhe të drejt për drejt në bje Shqipërin dhe Balkanin. A i thot se interesat Amerikanen në këtë rajon e ka përdzej një mandat qeverisës. është shumë largë për ne zjedhjet në zjedhjet në Amerikë. Kemi probleme tona këtu këtu që... Më këti, ne kemi përjetuar më shumë si, si një show, ndoshta mediatik, si një gjë largët, Po që nuk besoj se ne jemi ashtë, ashtë në bërëndësi të zjedhë në Amerikë sa për të dhënjim e ndim të qartë. Mm -hmm. Nuk së po kuptojnë do të zjedhë në Shqipërim, ju të zjedhë në Amerikë. është i komë shumë i madhë dhe për Shqipërim besoj është në rëndësi shumë e vogër. Atër nuk besoj se janë politika që ndikohen nga, nga, nga një president nëse janë politika më të gjera se kaq. Në rëndësia që Ballkani ose Europa ka për Amerikën nuk është ndryshon nga presidenti që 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 do jetë. Por erioni me profesion jurist ose ndrimi i presidentit do të ndryshoj politikën e Shteteve të bashkuar të Amerikës ndaj Ballkanit, sepse zoti Trump do ta ikë në një qasje tjetër ndaj gatishullit të Ballkanit dhe Biden ashtu si çdo president mund të ketë qasjen e tij për Ballkanin dhe gjithë globin. Joe Biden i ka qenë një personalitet më tepër në mbështetje të Ballkanit sesa Trump pavarësisht politikave të marrë në Trumpi në lidhje me Amerikën për ta bërë sërish të madhe. Po mendoj që dhe Joe Biden i do jetë si që një historiku jam Amerikës e nuk ka pasu kontestimet të tida apo uh, konflikte të tida për gjithë. Gjithmon presidentët e më parëshëm kanë respektuar vendimin e votave të popullit. Për zhvillimet e fundit elektorale në shtetet e bashkuara, presidenti i Shqipërisë si Ilir Meta uroi përfitoren presidentin e zgjedhur Joe Biden dhe u shpreh për forcimin e lidhjeve të Shqipërisë me shtetet e bashkuara si partner strategjik. Kryeministri Edi Rama uroi përfitoren presidentin e zgjedhur Joe Biden dhe shprehu gatishmërinë të vijonte bashkëpunimin me të për forcimin e partneritetit strategjik me shtetet e bashkuara ndërsa kryetari Partis i Partisë Demokratike të Opozitës Lulzim Basha uroi i parë qysh mbrëm presidentin e zgjedhur të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, duke shtuar se Shqipëria dhe shqiptarët janë krenar për miqësinë dhe aleancën me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Për zërin Amerikës, Iliriana Goli, Tiran. U dhe heqës të institucionove dhe partive politike në Kosovë përgëzuan kandidatit demokrat Joe Biden si prezidenti zgjedhur i shtetëve të bashkuarat Amerikës. Ushtrusja e detyrës së presidentit të Kosovës Vjosa Osmani në një deklaratë për zërin Amerikës tha se zoti Biden ishte vazhdimisht për krah popullit të Kosovës në situata të ndryshme. Joe Biden nuk heshti kur ne prijetuan ferrin nga shteti Serbis, jo vetëm se ishte një politikan i jashtëzakonshëm, por sepse ishte edhe njëri i mirë dhe si i tillë ai nuk mbyllte syt kur një popull shtypej. Pra na doli në krah. Prandaj është nderi jashtëzakonshëm që në emër të popullit të Kosovës popullit më pro-amerikan në botë, si ushtru se dëtyrës të presidentës së shtetit që a indihmoj të ndërtohej, ta uroj presidentin Joe Biden dhe zëvenz presidentin Kamala Harris për zgjedhjen tyre në kryet të demokracisë botrore, në kryet të vendit të shpresave e ndrave të të gjithve, pra shteteve të bashkuarat Amerikës. Zonja Osmani tha se Kosova do të punoj për forcimin në mëtejmë të mardhënjeve të posashme me shtetet bashkuarat të bashkuarat Amerikës do të punojmë së bashku, që raporte tona speciale, alianca jonë strategike, të forcojnë edhe mëtej. Por mbi të gjitha, do të punojmë ta bëjmë Kosovën vend të drejt e me mundësi të barabarta për të gjithë në njërë që t'i bëjmë krenuar edhe me që si dhe presidentin Biden. Edhe u dheqës të institucioneve, partive politike në Kosovë u ruan presidentin e zgjedhur Amerikan Joe Biden, duke cilësua fitorin e tisi historike dhe duke shfaqë u shpresën për thellimin e bashponimin dërmjet të dyja vendeve. Krye Ministri i Kosovës, Avdullah Hoti, tha se mezi zipre të fuqizoj partneritetin e përjetë shumë e shtetë të bashkuara dhe të vazhdoj punën në shërbim të vlerave të përbashta. Kryetari Lëviz dhe vendosja Albin Kurti e quajti historike fitori e Zotit Biden duke i cisuar atë mik dhe aljat të vjetër të popullit e Kosovës. Në urimin e ti u shtruusi dhe tyre se kryetari të partijës demokratikët e Kosovës, Enver Hoxhaj, e quajti Zotin Biden mik të madhen për shtetës të Kosovës së lirë dhe të pavarur. Ndërsa kryetari Aliancës për armërinë e Kosovës, Ramush Aradiner, uroj si shkruajtja i miku në vjetur të Kosovës, Joe Biden, për fitore në zgjithet prezidenciale, ndërsa bëri të ponot në forcimin e lidheve strategjike në dërmjet Kosovës dhe shteteve të bashkuara. Edhe qytetarët e intervistuar në Prishtin nga zëri Amerikës presim bështetje për Kosovën nga prezidentis zgjedhur Joe Biden. Pa është në zgjithet mirë, pikspari për popullin Amerikës, një president me një kalume shumë të mirë, me një përvojt hatashme, Me gjitha të mirat të mërë, kësha me thonë një njëri duhun, vendin e duhun, një njëri normal, që do të zbate ligjin në gjithatë të. Për neve gjithë se si është një, një gjojë mirë, që gote një farë njëru familiarizu me problemet tona, djetë ndihme ati, përkraje ati, dhe na e dëshurëm shumë sukses. Këj njëri e serios, ka qenë Kosovë, pedin Kosovë, pidon Kosovar, qiptartë, edhe jëmë shumë i dumë të në që është presidenti. Amerikës. Shumë mirë, shumë mirë u shku edhe shumë mirë u bo që ka fitu. Pse është maj mirë për Kosovë, edhe për kejtë botë. Po është një fiturë, besoj ma është, në kanë përkra ma shumë demokratë. Dhe besoj që është një fiturë edhe për Amerikën ma mirë edhe për... Për kretë Evropën, po edhe për neve, për Kosovën, besaj që është ma mirë u dhe cit politik në Kosovë kanë shprej bidje së shtetit e bashkuarat e Amerikës në ndrejtimi e Zotit Biden do të vazhdojnë të jenë partner në strategik i Kosovës dhe i Balkanin në rukëtimi në drejt demokracisë për ndimore. Për zërinë Amerikës, Leonat Shrejo, Prishtinë. Shpresa për forcimin e lidhjive transatlantike ishte në qendër të reagime evropianën dhe e fitore se kandidatit demokrat Joe Biden në zgjedit presidenciale amerikane. Presidenti e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen tha se bashkim Evropian dhe shtetë dhe bashkuar janë me të vjetër që kanë ndërtuar një partneritet të pashembul transatlantik që ka rënit një historin dhe vlerat të përbashtet të demokracis, liris të drejtat njëriut, drejtësi sociale dhe ekonomisë hapur. our partnership has underpinned the rules-based international order for decades and Ky partneritet ka forcuar rendin ndërkombëtar të mbështetur në rregulla liberale për dekada dhe mbetet një shtyllë të qëndrueshmërisë, sigurisë për parimit në të dy anët e Atlantikut, ndërsa bota vazhdon të ndryshojë dhe të shfaqen sfida dhe mundësi të reja, partneriteti i Unirit për të rirë do të ketë një rëndësi të veçantë, tha ajo. Kryetari i Parlamentit Evropian David Sassoli tha se bota ka nevojë për marrëdhënie më të ngushtë ndërmjet Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara përballë sfidave të kohës. Con la pandemia del Covid-19 è la prima volta che Europa e Stati Uniti affrontano Me pandemia del Covid-19 është hera parë që Evropa dhe Shtetet e Bashkuara përballen me një sfidë globale pa një vizion të përbashkët dhe kjo i bën përpjekjet dhe përgjigjet tona më pak të frikshme, por nuk është vetëm pandemia që kërkon një marrëdhënie të fortë të bashkënduar. Ne kemi vlera të përbashkëta në lidhje të fortë me demokracinë e lirinë tha ai, duke nënvizuar se së bashku mund të luftohen ndryshimet e klimës, të forcohet siguria, të luftohet terrorizmi dhe të mbrohen të drejtat e njerëzit. Sekretari i përgjithshëm nato Jens Stoltenberg tha se si Zoti Biden është mbështetës i fuqishëm i NATO-s dhe marrëdhënieve transatlantike dhe se si duhet një forcë kolektive për të përballur me shumë sfida. Kancelaria gjermane Angela Merkel duke uruar Zotin Biden tha se si mezi për të punoj me të. Misia transatlantike është e pazëvendësueshme nëse synohet një përballje me sfidat e mëdha të, të kohës, tha ajo. Presidenti francez Emmanuel Macron tha se ka shumë punë për të tekaluar sfidat e përbashkëta. këta. Shumë udhëheqës të tjerë të bashkimit dhe Europian, por edhe jash këti bloku përgëzuan Zotin Biden. Kryeministri Britanik i Boris Johnson përgëzoj Zotin Biden dhe Zonin Harris për arritin e tyre historike. Uh, the united states is our closest to most important ally and uh, that's Shtetet i bashkurë në lart më i ngushtë i yuni dhe më i rëndësishmi dhe un pres të punojnë së bashku në përparrjet tona të përbashkëta që nga ndryshimi i klimës tek tregtia dhe siguria tek ministri johnson në serbi ndërka presidenti Aleksandar vučić tha se do të ishte më mirë për vendin e tij që fiton të fitonte presidenti donald trump maxwell ndonjëherë në bazën e Kosovës do të ishte më lehtë për ne nëse presidenti trump do të kishte fituar a i nuk mori pjesë në bombardimet dhe krimin e Kosovës, do tjetë me vështirë për ne, tha presidenti Serb, duke vend teksin të këroli i Zotit Biden në ndërhirën e Natos në vitin 1999 për të dhe në fund mizërive të forcëve Serbën në Kosovë dhe për shpadin përvërësisë saj në shkurë të vitit 2008. Për Zërinë Amerikës, Besima Bazi. Të ndërruar shikues, këto ishin materialet që përgatitëm për ditarin e sotëm. Ditarin mund të vazhdoni të ndishtni në faqen ton të internetit zoriamerikos.com, si dhe materialet tona në Facebook dhe YouTube. Jurojnat në mirë, miru pafshim, nesër në të njëtë orë.